Hei, rău, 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 rău. Jo, Sheba, nuk më bezdis fare. Tani, ku kemi organizusin edhe... Nuk kam vedem fare, fakt, se si është, se nuk e kam ha pas një herë, edhe pse zysha ime e Ragda, që ka shumë qefë kërë e përmande emrin, ka disa muaj që e kam vlerë, po unë nuk duja u tregoj se ku e kam vlerë, se zdu me i bo publicitet për i natë. Kështu që ka shumë muaj që e kam vlerë edhe se ka hapur, sepse më prek mua. Tani do m'ja thësh një këshër të duhet. Po. Kam e tik. Kam dhe shpat. Po këshërë në më të rëzë njerë, të më të shumë të tonë. Qa kam të shumë? Qa kam të shumë? Jo më të shumë. Po më të shumë një një këshërë një të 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 Uaj, disin duket se kur po hap në një dhurat për vete. Puna asiston edhe e qenë ushë i zyshtë të skime e Raldës, se ka shumë që për e për me në emrin. Njerëma, njerëme, jo ka shumë për bo, bora fam shumë shumë. Yes, baby. Se kompleksor është ka i shumë Jo, që që me më shumë Që ka më kompleksor fare Se ndjek se ti kam shumë të mira Do të shkua një poshtë të komende Tjeni të mira apo jo Se zysha jene po kompleksor Edhe unë jam shumë e sigur të anjit të komende Do më ka shkuar pëse nuk del zysha me fëtyr Do më të shumë e zysha Do dali kur t'jetë gati, se së është gati sa. Wow, të qënë kam? Super, e bukur. Edhe super e rënd. Atere, këtu ka një pjesë. Që është një pjesë, që e vjetër, që janë të pjesë. Edhe një, të pjesë du, e i më qëta me rota. Jo. Që të mund të marrës? Që ka me prafë. Që ka, ujë, si që ka si ato shpilot në shkodrë. Po janë ato të ndryqimit në pedonare. Iko Sheba, ti, këmë tema. Edhe unë tani nuk po kuptoj, a, po është kështo, është kështo. Po i Ragda, po këto shenja që se ndryshki, ka vetë kjo? Ka pas vetë. A, është stidi, jo? Ta shenjë, do t'a bëmë këtu. Ate, një do t'a bëmë këtu, dhe mi afton t'i bësh këtë. Është të bëmë kështu. Ka një kjo anë këtu nuk e di pëse nuk zhidoset mirë. Tila. Një bulon, se ke regu. Do të nga që edhe një nga blora bulon. Nuk e di, nuk shko dhe në fund. Pa marë. Po këshu më banë, po që pësi një si e mirë. A jo u bërë shumë mirë. Po ti, ati ku e ke porosit, figurën, shife një herë. Po s'na ka një bute e vëllit. Jo, kushtë po gjëra të e për për atë punë, pa? Kushtë e ti? Si e ka stilin? Jo, nuk është e kësaj kjo. Tile? Kjo. Bulloni? Jo bulloni, kjo. Gjëja. Po shumë e madhe. Po kujti kjo shumë e madhe. Po të një që e mëjtë. Po jo me nuk futet këtu. Shqe kësa e madhe ashtë. Nuk është e kësaj. Nuk e dinë. Shqip si është? Shqip? Po, për njërë të një jetë. Po, ti të njëtë shumë e dobro. Si të njëtë, e është hekur. E zëmëtume ishte, e mëntuar dhe mëntuar. Po, për në të A few inches later. Montimi saj që gjëja më e vështirë.
sepse kjo do me pun marangozi. Edhe shumë njerëz që mua më pyesin Marina si i bën punët me këto thonjë. Unë këto thonjë vetëm që bëj punë. Po bëj edhe punën e marangozit që e dini. Edhe ky është i fundit. Edhe duart e mia tani janë cop, se në disa vënde duhet të shtoja pak forcë, sepse këto më pynin. Okay. Njësh. Në më thamë kjo, më kërse ka e kujdibër të amantë, dhe më thëmë të ndet i qikë kështu. Përndaj, do kujdes edhe mendoj se edhe rroba në qëse vë shumë kjo gatavet, kështu ding, pikën. Përndaj është delikate, edhe në fakt kjo ishte 120.000 lek, me sa kom të është zysha dhe ishte marrë me ofertë me ulje 60.000 lek. Është e bukur, por kështë se kanë një bazamen kushë disa qa. Kjo është pjesa lartë, dhe është pak me këtë stilin kështu si me të gërvishtura, do me thënë që duhet qikë si antike, kështu është shumë e bukur. Me këto format e hekurave kështu. Kjo pjesa poshtë, pastaj ka dhe disa pjesë kështu që duket si të ndryshkura, që jep akoma edhe më shumë atë pamjen si antike. Edhe mendova tani, te kati poshtë do vendosim këpucët. Te kati këtu mund të vendosim ndonjë gjë të palosur, që është kati i dytë, lartë, mund të vendosim për shembull, nëse do ishte dimër, shall ose kapuça, kapele, gjëra të këtij tipi. Pastaj te këto pjesët kështu mund të vendosim çantat dhe këtu pastaj varset. Taram! E di që kjo tarami ishte më e shpifura që kishit dëgjuar ndonjëherë. Por ja ku e kam vënë organizuesin, është në një vend provizor, se ky nuk do rri këtu, do vendoset në një vend më të bukur. Edhe për zotin jam lodhur, e di që duket shumë i thjesht, po nuk është aq punë e thjesht që ti të shkosh të gërmosh në për garderobat e të tjerëve dhe ti kombinosh rroba të bukur, sepse njerëzit bëjnë blerje kështu, ko ti pëlqeni gjë dhe e blejnë edhe se kanë pasaj ide se si do ta kombinojnë gjove ti zysha. Kështu që kur shkoni dhe bëni blerje, unë sugjeroj mos të blini shumë gjëra me lule, me dizenjo, por blini gjëra të thjeshta që mund t'i kombinoni me njëra tjetrën, sepse gjërat me lule ose me dizenjo janë pak më të vështira për të kombinuar. Dhe le të fillojmë. Si që shikoni, kam bërë kombinime të veshjeve të ndryshme për 7 ditë të javës. Dhe kam çantat, këpucët, këto gjëra tani mund kombinohen edhe ndryshe me njëra tjetrën, por unë do t'jap sugjerimin tim për secilën veç e veç. Dhe më pëlqen shumë mënyra se si duket. Unë nuk e di se si ti Rala do kesh shpirt pas një jave që do i kesh vesh këto, ti heqesh edhe ti zvendçosh me gjëra tjera. Po, zysha, këtë javë rroga ishte 500 euro, javës tjetër është 1000 euro, kështu që çdo herë të vishohet. E shikoni, zysha është bose dhe është pro, do më thënë të më paguaj sa do unë të arris kamatën, ajo është pro. Por duhet të tregoja pak që të kajo kutia aty, në gjurë blu, kam vendosur disa aksesor për flokot, por edhe vathë, varse, gjërat të ndryshme. Dhe i kam vendosur aty sepse e di që nuk merë aksesor sepse i harron, por duke e pasur ato aty, nuk do harroj sepse i ka gati. Nuk përse po duhet të shutani po qajnë, po bërë. Por, më janë dashur, ja, kam dëshmitare e rajtën, më janë dashur njerës 3 orë, djerës dhe mund për të bërë këto kombinime, se nuk është e thjesht para punës, sepse duhet edhe të studiosh pak tjetrin edhe të shohësh çfarë stili ka, se çfarë i pëlqen, çfarë do t'i shkonte më shumë. Lidhja me profesionin edhe veshjet duhet t'jenë të përshtatshme, se tani nuk mund të shkoj në punë me çfarë do veshësh. Dhe le të fillojmë kombinimet që unë kam menduar. Do fillojmë me ditën e hënë. Kështu që ju tani mendoni për veten tuaj
nëse mund t'i bëni edhe ju këto kombinime në shtëpi, por nëse për shembull për një kombinim që unë do ju tregoj, ju mund të mendoni disa veshje të tjera që do të shkonin më shumë, që do dukeshin më bukur, shkruani poshtë komentet, sepse zysha ime i lexon gjitha komentet. Kështu që do ta ndihmoni shumë edhe me sugjerime të tjera, që kështu herës tjetër pse të më paguaj mua 1000 euro, ajo. I merë sugjerimet gati nga ju. Tani, fillojmë me ditën e hënë, me zipo presë, nuk e di kjo video ku më pëlqen shumë. Besoj se duhet bëjmë më shumë video të tilla, se më japin shumë energji pozitive. Tani, për ditën e hënë, kam menduar. Tani, më vjen keq t'i prish këto se i kam rrugullu ka një bukur. Por, s'kemi qatë bëjmë. Atëherë, dita e hënë, një pak pantalona të shkurtra, të bardha, jeansi, këtu ka 100% pambuk, do t'i veshim me këto kanatiere në bardh, të brënd, të bardh të shumë? Jam ta farë. Por kjo është ka ndodhë, ja se mi jam bosi të dzidza. Atëherë, pantalona të bardha të kombinuara me këto kanatiere e zezë. Një zonje do t'i shkonte më shumë që të vishte sipër edhe një këmishë të bardh. Kështu që kjo këmisha e bardh do t'jetë si për e zbërthyer, thjesht për të mbuluar pjesën e shpatullave, është ajo ideja dhe për të qenë pak më fresk. Se duket ndonjëherë sikur sa më shumë të zbulohemi, aq më fresk do të ndjejmë, por në fakt kur mbaj një këmish kështu sipër, është akoma më mirë. Do ta provoni dhe tu më jepni të drejtë. Kështu që një gjë që ta keni parasysh kur vendosni këmishat në varse, mos kapni asnjëherë këto kopsat e fundit, por kapni këto kopsën këtu të parë, sepse kjo e mban jakën drejt. Edhe pastaj gjithë këmisha që ndronë mirë. Këpucët që unë sugjeroj, me që se jemi bardhë e zi deri këtu, dhe çanta që do të vej është kjo, Valentino, dhe me që se zyshën e kam brune dhe preferon shumë buskuqet e kuq, mendova që të veshi këto këpucët e kuqet e Zarës. Edhe këto janë shumë të bukra, edhe kanë këtë pjesën këtu që është gold. Besoj në jetën tënde s'ke qenë ndonjëherë kaq në qet me frikë fillimin e javës. Yes. Okay, edhe këtu kam futur, siç e thash, aksesorët. Edhe shikoj edhe këto vaftët. Okay? Kështu që këto janë vaftët që do vendosi. Edhe vaftët nuk e di këtu, nuk është ndriçimi shumë mirë. Të kuq me gold. Edhe unë imagjinoj tani komplet lukun të veshur, edhe me të vërtetë duket shumë bukur. Tani iku dita e hënë. Mendojmë për ditën e martë. Ditën e martë do të jetë një luk komplet sportiv me jeansa. Këto janë tip mom jeans, t-shirt me këtë shkrimin e zi. Është një t-shirt pambuku, shumë e thjeshtë, me këto atletet që kanë edhe të kaltrën, kanë ngjyra, janë në vërtet shumë të bukura, por të kombinuara me këtë çantën këtu. Kjo është çanta. Edhe çanta është shumë e bukur në fakt. Kombinon me jeansat, kombinon me atletet. Me qënë se kjo do jetë një look shumë i thjesht, mendova për këto vafët, që janë si flokë bore, edhe shumë fin, shumë bukur. Tani, për ditën e mërkur, mendova të ndrojmë pak, me qënë se jemi vetëm me pantalona këtë ditët e parë, mendova ditën e mërkur, një fustan me pika, këtë fustani është hëmë, dhe këtë copa është shumë e bukur në fakt, por si që shikoni, këtë fustani ka nevojë për një rip, për këtë ripin e zi, që këtë pjesën këtu e ka ngjyrë gold, është shumë i thjeshtë, shumë i bukur, dhe pse fustani është blu i errët, prap mendoj se ripi i zi shkon. Nuk e di si mund të më jepni ju ndonjë sugjerim për diçka që mund duket akoma dhe më bukur, por Eralda nuk ka shumë aksesor, kështu që unë mundova me kaq aksesorë sa kishte, të krijoja gjëra të lezetshme, kështu që për herës tjetër do më japësh fjalën që do blesh aksesor. Goce, okay? Çanta do të jetë përsëri kjo, sepse ripi është me gold dhe mendova do shkoj me çantën sepse edhe kjo është me gold. Dhe për sa i përket këpucëve, unë kisha dy sugjerime. Ose këto këpucët e kuqe, ku nëse do të veshi këto këpucët e kuqe,
mund të vendosi aksesorët e kush. Këto vapët e kush me gold, dëshkonin shumë. Por, kisha diçka tjetër këtu. Ah, vase me perla. Ok. Besoj se me këto fustanin do të shkonte shumë vasja me perla. Kështu që, më pëlqen ideja e kësaj varses. Por mund edhe mos vendosi varse fare, vendosi vetëm vathët e kuq, sepse do vinë shumë në sy, plus që është shumë vath njerëz edhe aksesorët. Mbasi është mendimi im i gabuar, por mendoj që varset kur është shumë vath janë të padurueshme, kështu që mjafton të vendosi vathët edhe do ishte shumë okay. Në përditën e njëjtë, shkojmë përsëri tek pantallonat. Dhe këtu dalin gjitha veshjet Zara. Dhe ty rande tani sa po të doli nami që i ke bo legët rrushe kumla ke Zara. Kështë që këtu e pantalonat e Zarës, të freskta, të gjata, të zeza, me këto bluzën e kuqe, gjyra e kuqe nuk do në ndahet këtë javë. Është një t-shirt pa mbuku. Dhe këto mund vishën pa tjetër me këto dhe me këto çantën. Shkojmë ke dita e prente. Dhe ky kombinimi i ditës së prente më duket super veror edhe shumë shumë i bukur. Ky fustan është me vërtet fantastik. Është tamam veror me lule, me motive kështu me gjethe. Edhe ditën e prente ky fustani, që është super i lehtë, në kombinim me këtë çantën e Carter. Këto sandalet, sandalet janë shumë shumë bukra, e kanë edhe të takën shumë të veçantë. Nuk e di se sa arrin të fokusohen të mamë të kamera, po janë me të vërtet shumë të veçanta. Këto të dueshin perlat e bardha. Edhe të duke fantastik. Pastaj për vath, sërse është shumë e nevojshmë. E Ralda, ke vath me perla kështu të vogla? Nuk e? Do shkonte shumë që këse dhe vathët do t'i kishe me perla dhe do t'ishte kompleti kombinuar, por gjithsesi vetëm varësja mjafton, edhe duket shumë shumë bukur. Ja, po erdhi scrunchy me këtë fustane, scrunchy në gjyrë blu, çanta e kaltër, edhe sandalet e bardha dhe varësja me perla. Kjo ngjyra shumë e bukur. Kështu që e ke aty tash te koshi. Jemi ke dita e shtunë, vas besoa që arritëm ke dita e shtunë. Dhe te dita e shtunë, unë sugjeroj një fustan të bardhë, nga koton, ky ishte tamam horror për të hekurosur, ishte i tmeshëm. Ne u përpoqëm ta hekurosni, por ky ishte maksimumi që mund të bëni, pse gjithsesi kur ky të vishet me një të ulur prapë do rrudhoset, prandaj gjithsesi. Por ama është i freskët dhe ka këto këtu ke jaka. Gura që janë shumë shumë të bukur. Edhe mendova që ky fustani do dukej shumë bukur edhe në atletet edhe çantën e kaltër, por po mendoj tani ditën e shtunë nuk është njëri në punë, plus që tani është edhe verë, dhe kjo do shkonte shumë për një drek me shoqet, ku e rada do të veshi këtë fustani, do të veshi këto sandalet, që janë të bardha, me gri, edhe shkon me pjesën e jakës që kishte ato pjesën me gura, këtë çantën, po edhe bizylykun nuk të da harroj, këtë çantën që është e vogël, një bizylyk të tjilë, me guacka, do pëlqenin që të ishin këto vapët e vendosura me këtë lukun, me qënë se çanta është e zezë, edhe ta është shumë minimalist, shumë të vegjër, edhe besoj se të duken shumë shumë bukur. Për ditën e diel, kam bërë një super fustan, dhe është ky këtu, është një fustan me kuadrata, edhe me stickers, është shumë shumë i bukur. Nga kush është ky fustan i rada? Pëmëja? Atëherë, fustani është copet derdhur, është shumë e bukur,
Dhe pse jo, fustani mos kombinohet me këtë çantën, sepse do të jetë lukut më shumë ngjyrë. Dhe me sandalet, sepse është ditë e diellë, ka disa më shumë rehat. Sepse edhe këto stickersat, këto qëndisjet, që duken si stickersa, po në fakt nuk janë stickersa, janë të qëndisura, kanë reflekse, si që kanë refleksin edhe këto sandalet. Këto të preja bashkë, do të ishin fantastike. Kështu që ditën e diellë mund edhe mos vendosh se është aksesor fare varë se vatë, sepse gjatë fustani është i ngarkuar, sepse ka këto gjërat. Dhe tani unë duhet i rregulloj përsëri që kjo gjëra të ishte ashtu siç e bëra aq parë. Dhe kjo ishte e gjitha. Por se të pëlqyer edhe ju, Eralda më falni e di që është shumë e lumtur tani mezi po pret këllimin e javës. Por urat jeni argëtuar edhe kjo ishte vetëm gjysma e ditës time. Dhe të mendoni, gjysma e ditës dhe ndihe me lodhur, nuk e di se si do rezistoj dhe rindar, kam a duhet kemi energji, sepse kam edhe gjërat e tjera për të bërë, kështu që tani jam shumë e uritur, dhe ta mbyllim të bashkë dhe të shihemi pak më vonë, sepse unë po vdes. Hajde ti, o zot, o zot, qisha të mira kemi këtë cenusën? Më kanë ndihmuar, ka qenë me mua gjatë gjithë kohës, e shumë gojtë e mirë. Dhe të vashë pa tim, shqipemi më vonë. Pa tim. Homi. Ui, se shumë e dua. Të hiki mu tani. Mirë. Do hiki tani. Edhe sheva do hiki tashë, t'ja fusi gjumën. I të mami ja të tashë. Pa tim, shqipemi më vonë. 2 hours later. Jam shumë dramatike, e di, por pavarësisht se ishte shumë vap, unë sot prap bëra tualet, edhe dola si zonjë, nuk dola ashtu si dola para ca ditësh, që gjithmonë kur unë do dal me atë tuçin në mënyrë skandaloze, pa make-up edhe me rroba shtëpie, do shoh në rrugë qindra njerëz. Pse njerëzit duhet më shohin ashtu? Sot u rregullova, siç u thash, dola si zonjë. Takova as një kokor njeriu, por për herë kështu më do dhe më bjen shumë i natë. I dhash fjallën vetes që nuk të dalë më ashtu si shdraka shdruke, por të dalë gjithë më ashtu si zonjë, edhe njerëzit mos të kenë shansin, të më shojnë ashtu si shtup. Por nejse, kjo është një tem tjetër, jam qullë ndjerës, por le të bëjmë këtë holin, me qënë se edhe ju i keni shumë qef. E di që në për video, në base ndë një herë, unë t'jap edhe perceptimin e gabuar. Por, sinqerisht, në jetën e përditshme, nëse do të më njihje si një shoqe, nuk kam as pak kurnace, për kundrazi, lekët nuk i llogaris asnjëherë, edhe për këtë arë gjithmonë më vërtet, sepse asnjëherë nuk mbaj llogari. Dhe kjo nuk është gjë e mirë kur ti je një mami, edhe ke një familje. Po ju betohem që më shumë se më janë dhimbës lekët sot, që kur shkova te karburanti, edhe imaginojnë pastaj kur kam shkuar në supermarket, unë që asnjëherë nuk e kam bërë llogarinë siç u kam thënë, edhe gjithmonë e kam mbushur pa pyetur se sa do shkoj atje. Totali, por sot ju betohem që i kam parë çmimet ashtu siç nuk i kam parë asnjëherë. Sot jam përpjekur të marr edhe gjëra që deri diku ishin në ofertë ose që ishin pak më lirë se të tjerat. Edhe t'ju tregoj se çka kam marrë. Gjërat me të vërtet që ishin më ekonomike në supermarket, sepse kështu si po vjen puna në Shqipëri me naftën,
Besoj se do përfundoj duke dalë në për qytet me skuterin e qumit. Po nejse, ju thash që jam dramatike? Jam dramatike. Gjera për flokot, edhe për trupin. Laktaft. Jo dhe aqe mirë. Ka marë këtë shkumën vele. Isha shumë kohë që nuk merja më shkumë, sepse unë nuk i bëj më flokot me difuzor. Ama tani mua më ka hikur komplet keratina, edhe flokot sa doj që përpiqem t'i drejtoj, nuk më rrinë më drejt ashtu si më rrinin. Dua të provoj se si do duken flokot e mija tani me difuzor, se sa do marrin atë formën e ondes, të kashkorelit nuk e marrin më, nuk diskutohet, po të paktën të marrin onde, edhe jam shumë kurioze, shof, se si do duken flokot me difuzor dhe me shkum, kështu që mora këtë shkumën për t'a provuar. Mora këtë, antidjerës, pas ka herë shumë të mirë. Shohim se si do jetë. Wash and go shampoo. Urim edhe pse është qeros. Prap do të përdori shampoo. Unë i them lau komplet me shampoo në trupit, por nuk më dëgjon do shampoo për flokët, kështu që vajta dhe i mora këtë. Nuk ka, do me thënë, silikon. Është 0% e silikonit. Erën e ka të lezeqme. Këtë e ka marrë për të larë trupin. Nuk kisha marrë asnjëherë nga kjo. Gjithmonë marrë Dove ose kështu gjërash. Por sot më duken shumë shtrenjë, si që thash më dhimë se në lekët, kurse kjo ishte 3500 lekë. Kështu që... Ok. Kisha dhe gjërat e tjera që duhet i marrë, por me që si isha vetëm, nuk arrija do t'i mbajja të gjitha. Dhe gjithmonë vjera ime ma shkrua në letër, me letër blu! Sepse ndë njëherë marrë atë me letër jeshile, edhe nuk i pëlqen në gatim. Dhe kjo është orizi që marrim më së shumti me letër blu. Fiksoje me led blu. Dhe marrë edhe këtë skotin. Këtë e përdor gjithmonë unë në dark, më shumë kur bëj oriz me perime, për shumë më pëlqen të bëj orizin me kunguj të njom, edhe del super, super shumë mirë. Edhe pa karotë, se arrova. Kështu që përdor gjithmonë këtë skotin. Marrë petka, për që pas kam më dhe mbrapsh. Këto petkat janë dashuria ime familjis, gjyshja ime është në skrapar, edhe gjithmonë kur shkoja atje më bënte petka me gjallë. Këto petkat, okej, nuk krahasohen me shihen e atyre, e mbi gjitha me gjallpin e gjyshes time, por në ato s'kam ku i gjej më tani, edhe e shuaj diri diku atë mallin e petkave me këto, e besoni që unë në një vakt e bëjt gjithën këto, edhe jaj gjitha vetëm, a i shumë qëti kam, më bëqen shumë, edhe me këto më nuk më rëzita mas njëherë, mund t'i hajnë në gjesë, mund t'i hajnë drek, mund t'i hajnë dark, pa pikë problemi dhe nuk kanë kohë. Ta shiftu ka marrë petat të tjera, divela, dhe këto janë për lazanj. Kam shumë kohë pa bërë lazanj, herën e fundit që hëngra lazanj, e kishte bërë mami, unë përtoj kur kanë kaj shumë hangari, se kjo duhet t'i bësh shumë gjëra. Nëse keni një recet ose një mënyrë pak më të shpejt për të pregatitur edhe për t'a futur në furrë sa më shpejt, më shkruani poshtë të komentet, më jepni ato ide tuaja, se sinqerisht mënyra se si e bën mami i më duket shumë e gjatë, edhe thjesht kur mendoj ato proceset, e heq fare nga mendja. Kam marrë sheqer, makarona, egg rolls. Nuk e di nëse dëgjoni zhurm tani, por kemi një çift preshkash në shtëpi. Edhe janë ato që bëjnë kështu gërgër në këtë moment, si i ka ardhur orari i ushqimit. Ti ushqen pak breshkat edhe rikthehem përsëri. 2 very boring minutes later. I ushqyem edhe breshkat, rana qetësi tani. Nuk dëgjohet asnjë gjë. Gjynat, shkreta ti kish marrë uria. Por nëse ato nuk do bëni zhurm, mund thjesht nuk do isha kujtuar fare. Të i përdor gjithmonë, se sa do që mund të bëj për shumë pilafin me mish pule, sikur nuk kanë shije, edhe duhet pa tjetër të jetë një nga kjo, edhe merë ta mama të shije. Tortellini, të thash okej, okay, këtë herë s'ma kërce të marrë nga ato të mirat, kështu që po provoj këto. Kakao, qumështimi preferuar me bajame, ka marrë salca, kjo është pak më e hollë, edhe mendova... Kur bëj pizza, për shëmbull, t'i hedh nga kjo, sepse del si ma e shishme. Kurse me të divelës, pizza nuk e di pse nuk më pëlqen shumë. Në gjithë supermarketet, të kjo është e vetmja majonez që më pëlqen, të tjerat nuk e di se që kanë një shije të çuditshme, por unë këto nuk i hedh, do me thanë,
kavanozin e qelqit. Thjesht e heq këtë me sfungjer, e fërkoj mirë me ujë të ngrohtë, hiqet komplet kjo letra ngjitse, edhe del një gotë shumë e bukur për smoothie, kështu që njerëz mos i lidhni asnjëherë. Sepse ky qelqi është shumë i mirë, edhe mbi të gjitha është higjienik, pa ta bler disa gota para disa kohësh plastike, por sa mund t'i përdorësh ato. Maksimumi 2 herë edhe do t'i hedhësh, sepse ato lahen, pastaj fillon zverdhen edhe nuk janë të mira, kurse qelqin e lan me ujë të përvoluar edhe nuk ka absolutisht asnjë problem. Ka marr kërpudha, edhe një kushërira ime i thot kërpulla, kështu që e përshëndes. Të janë kërpullat që ishin më të lirat në base në supermarket. Tap makarona, makarona di vela, për ishin 950 lek. E thash. Para kam eksperimentuar me këto, tu isha kuriozit i provoja. Biskota, prap makarona, panat që përdoren për makarona, të i përdor shumë. Dhe të gjitha gjërat i kam pari qik qmimet edhe që të marrë gjërat qik me ekonomike. Këto, në fakt, ishin me ofert dhe ishin 700 lek, në mos gaboj, 70 lek të reja. Edhe mora shumë, në fakt, ashtë i kem, por... Okay. Nuk isha parë skadencën e këtyre. Por, skadonë 2023 ishin si pas pullës, por nuk i dihet në Shqipëri që farë së ndodhë, edhe gjërat edhe falsifikohen. Po, uroj që edhe pse, kush e di sa gjërat të skaduara kemi ngrënë, s'na ka gjithë gjatë gjeri sot. Edhe fatura. Fatura ka shkuar, gati, 78.000 lek. Maksimumi, po që maksimumi? Unë s'kam marrë as vaj, as krip. Një shëqerë vetëm një kam marrë, kështu që këtu janë as gjysma e gjërave që më duhen në shtëpi. Kështu që të mendosh se sa lek të duhen në Shqipëri për të kaluar muajin vetëm me ushqim. Së fundi thjesht po mbijetojmë njerëz, nuk është po bëjmë ne qef ose po bëjmë ndonjë jetë kush e di se çfarë. Kohra më të mira do vinë, shpresoj. Po, mos harroni të jepni like videos njërë, se e shof që harroni. E neglizhoni. Kjo vajza këtu lodhe, sinqerisht. Qaja një halin. Ju kam shumë gjanë, sinqerisht. Tani duhet lahem, ndihem shumë zhulse në këto moment, sepse jam gjithë djerës, ndihem një këllirë e vërtet. Përshëndetje. Unë tani jam në punë edhe do të bëj make-upin, do të bëjmë një set, kështu që të gjitha ju që do bëni të njëjtën gjë, edhe keni ato kuriozitetin se si punon Marina, se si bëhet make-upi, se sa asiston këtë andej, kjo video sot do ju tregoj pak a shumë se çfarë bëhet tutek studioja. Tani flokut unë mendoj ti shtrim më mirë edhe nga fundi kështu ca valj. Mos i bëjmë komplet me onde. Ti shifëve, unë i shtriva, po... Këtu ishte një batutë e radhës që më shpëtoj pa dashje, kështu që e hoqa parë këtë pjesën. Që na bërëm i Antila kësa herë, sta falë për ditlinjen ti me gjete, që unë bëjtë të dhjetë. I, o Antila, po ti zdojshas për ditlinjen ti me? Me një gusht? Një gusht, ja. Unë zdojmë për ditlinjen e një piti. Lërë, mua ma ke bërë vërtet, se unë të kam dhe 30 djetarë. Edhe unë 30. Po dhe ti, po më thashtë se më zë kështë ardhë për ty në fakt. Jam pasur në 2 gusht.
Ej, po si s'na ra menja t'i bëshim për para mi. Keko, Marina, edhe dy dit. Po deshe i jepi. Sa seksi pas ka kalaj që ka bërë fotot, mi ka dar dhe kam vezeze se sa unë dalë bërë bardh. I ka ly kjo, i ka ly në media. Fustani im është? A. Po, mi shpish fustani abis butik. E njof malin. E njof, unë bashkë fustani që pas është asë asë përsa. Fustani im, sa i bukur. Po thash këmë që ta njësja nga këmë, dhe kuptom, mos dilja direkte në temë. Po këmë të vërtet i ka nash shumë bukur nga i spray. E, po i ka dhe të mbushur a këmë. Po mime ti nuk pa bëndë dhe pigment, ma mere aty në gjurë në asaj, për shqoj të këmë aja. Ta bëjë në pigmenti për rutin me shkërqim ka ishë bukur si ka ta kësaj, se kjo ka natural. E ka original. Habi. Po do me kështë e shte dyqane dhe se mora. Fustani? Jo, unë e kam këshu. E kam si vajor me dzidza që kam bërti ditë lindje jonit këmbët. Se në mëra? Dërgojër jonit dhe shi. Shumë ka gjithë mund të shkon? Po të shkon? Po të shi po tjetë me mirë dhe shkon. Po që e me nera po në shkon të mund për qërë kokë. Që të ditë? Po e i kam marrë rukë, po e i kam marrë rukë. E, mirë, mirë. A shuji me gjithë. Se kam dushuar rëmurin nga Vodafone e kam bërë uang. Edhe o mamaj. Ma ndzi u jetë, më baron internet e gjas në internet me avash pasaj, kupton ti? Po si mund të hargjojë nëjë shumë megabajt internet për një avash. Edhe kur ke dhe SMS nuk qënë të SMS kur s'ti internet në trake përre. Ka këshu antila wireless talk. E ku kujtu zogu, Marinës i ka ngërë dhe zogu. E okej, thuje, njëse, hajtë, barë. E marë në drejë kur, mëse ti mua shkuqit Marinës që ti bëjmë sot ato? Edhe e marë Marinën telefon, Marina që ka bëmë kuje zimra se jam lodhë, po që kishe mi, sa e rra shpi, po ku ishe Marina, marë mësë në zokë? O, së në të ima. Këtë ledja do të mbaj mund gjatë. O, vdicja. Jo, dhe mu kam pas një zogë e qanë në lullu dhe në vërru. Ua, po irë ki u fiksua, se Ari i këshet në kosh plerë, ash a ju ndje keqë dhe në që s'ka gjë, mami, se do shkëm të da varrosim, që ati dhojo? Edhe shkuam i bëm omaje, e qanë, polin aty. Ku e varrosim, të varrizat e reja? Një ngreje qik më lartë ti. Shumë vonë, edhe ne tani po shkojmë në shtëpi. Ja njerëz, se si punohet me 100 rrashe, tavolina me vete, e kështu gjërash. Shebo ne kemi prezentuar dhe njerë tjetër. E ti po jam unë. Po sot do të... Anerisa, Dea. Njerë do hyrë të video e Marinës, do hyrë me punëtor. Kemi pra? Jo s'kam hyrë. Pa një pra? Si pra hyrë? Do me të video. Ja u që me rakun tani? Jo. Dea donte me pa tjetër të bëj pjesë e një video je, kështu që sot ju realizua të shira. Do një në më shumë video. Shpesh me lakë e roba shumë. Pako jo. Të shojmë që ato nga thonë djekësit, a fusim Dea në më shumë video, apo vo me kaqë? Kështu që të shofim komentet. Si do t'i t'komentojnë? Që t'i... Kam bylli me kaqë sot?
Apo ke një gjë tjetër për të thënë? Do të thosh një gjë tjetër? Po pra thuje. Ta fikim pak. Po nuk e di çfarë. Ke turp ti tash? Thuaj pak sa vjeç e je? 90. Jam 90. Çfarë të pëlqen të bësh më shumë apo të rish me sheb? Klas basketbol dhe të rish me sheb. Po thuaj çik që më pëlqen shumë edhe piktura. Edhe Dea pikturon shumë bukur, thua e kam edhe një motër binjake, pse nuk tregon për motërën ti? Ja, veqë është të zonë, ma duke parë të lënë. Po pra, thuj qik! Bëni subscribe, bëni like, më shkruani një koment të bukur. Kur të filloj në YouTube channel në tim, që të e filloj, unë që të e filloj. Të e filloj, më bëni subscribe në YouTube. E shikoni, kjo do jetë konkurentja ime më e fortë në të ardhmen. Do jesh apo jo? Që do bësh ti make-up tutorial? Apo vlog? Po, të tishtë të shtin që së zdo bëja të në kërmilë dhe bëjtë. Qa kërmili? Jo, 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 nuk i kemi më kërmilat, i kemi lëshuar. I kemi lëshuar, mos ki pri. Kër qesh pra, mos problemu. Hajte të shi, mirë pafshim. Pa që më kamerë.